Gjykata lë të lirë biznesmenin për shumën qesharake. Gjykata e Vlorës ka vendosur të lirojë nga burgu Pëllum Petritajn, njeriu që zaptoi plazhet e Vlorës, nëpërmjet falsifikimit të dokumentave. Gjyqtari Ervin Trashi ka pranuar zvendësimin e masës së sigurisë nga arrest me burg në masën siguri me garanci pasurore prej 25 milion lekë të vjetra. Prokurori të çështjes ka kundërshtuar këtë vendim, por gjyqtari ka pranuar kërkesën e peshku të madh të pronave, duke e çuar në shtëpi pas 7 muajsh qëndrimi në qeli. Organi akuzës ka bërë me dije se do të apeloj vendimin pasi sistemi drejtësisë po habit çdo ditë më tepër me vendimet për personat që nëpërmjet veprimtarive kriminale kanë sjellë dëme të parikuperueshme. Gjithashtu Petrita i rezultoni dënuar me 3 vjet burg për tjetërsim të pronave në gadishullin e Karaburunit, ku në ditët në vijim pritet të ketë një vendim në lidhje me këtë çështje. Dosja për të cilën u arrestua dhe u lirua Petritaj ka të bëjë me tjetërsimin e 100 hektar tokë në Zvërnec.